Mirëmbrëma të nderuar ndjekës të Federatës Shqiptare të Voleybollit në rrjetin social Facebook. Jemi përsëri drejt për së drejti nga palestra e lojrave me dorë këtu në Fark për të transmetuar ndeshjen e dytë gjysmëfinale e veshjes për ligën Gjergj Kastrioti në voleyboll për femra midis Pogradecit dhe Ferizajt. Ndeshja e parë gjysmëfinale u luajt përpara kësaj midis Fervolej dhe Tiranës, që triumfoi Fervolej me rezultatin 3-2. Dhe tani është Pogradeci me Ferizajn. Ne të prezantojmë dy gjyqtarët e takimit. Gjyqtari i parë Burim Zymeri nga Kosova dhe gjyqtari i dytë Edison Kurti nga Shqipëria. Dhe prezantojmë formacionet e të dyja skuadrave. E nisim me ekipin e Pogradecit, me numrin 1 kapitenja e ekipit të Pogradecit Paula Gjata, me numrin 4 Edona Kalludra, me numrin 10 Kejda Kodra, me numrin 12 Pamela Olivera, me numrin 16 Valentina Moja, me numrin 18 Kennedy Stanford dhe libero numri 20 Angela Mehmeti. Trajneri i ekipit të Pogradecit Besnik Lisha. Ekipi i Ferizajt është me këtë formacion në fush, me numrin 2 Rinesa Hasani, me numrin 3 Gabriela Pena, me numrin 4 kapitenja e ekipit Loresa Avdyli, me numrin 11 Era Buca, me numrin 15 Avery Page, me numrin 17 Melek Erbuga dhe libero është numri 19 Florentina Haxhoviti. Trajneri i ekipit të Ferizaj Valmir Demi. Shërbimin e nis numri 12 i ekipit të Pogradecit, Kennedy Stanford, organizatorja e ekipit të Pogradecit. Gati për të nisur lojën arbitri Zymeri. Godet shërbimin Stanford, pret mirë libero Haxhoviti, sulmon në pozicionin 2, shpejt kapiteni i ekipit të Ferizaj Avdyli atë sulm diagonal të saj. Pika e parë për Ferizaj. Godet shërbimi numri 11 Buca. Stanford është saktë atë sulm shpejt në pozicionin 4. Stanford që shmang bllokun e Ferizajt. Barazohet rezultatin e 1-1. Dhe ejs direkt nga shërbimi i numrit 18 i ekipit të Pogradecit Stanford. Organizon sulmin Erbuga, por gabon atë kalim topi kapitenja Avdyli, i kap antenën ai jo tentativ kalim topi. Dhe çërbimin Stanford, Hasani po ikën topin në fushën e
Pogradecit që përfiton atë top të lirë Kalludra dhe shfrytëzon më së miri atë sulm pa blok. Vazhdon Stanford në shërbim, pret aty numri 15 Page, sulmon vetë ajo po pret mbrapa Pogradeci, Moja, sulmon, është jashtë sulmi diagonal i Mojës. Avdyli gabon shërbimin. Pika e 5 për Pogradecin. Godet shërbimin Kalludra. Ace direkt nga shërbimi i Kalludrës. 6-2 rezultati për Pogradecin. Merë pushim në këto momente trajneri Demi i ekipit të Ferizajt. Rinis loja mbas pushimit të trajnerit të Ferizajt Demi, vazhdon Kalludra në shërbim për Pogradecin. Pret Hasani, sulmon atje Page, dhe është sakt në të sulm diagonal, Page shmang blokun e Pogradecit. Pika e 3 për Ferizajn. Page në shërbim për Ferizajn. Pret mirë Mehmeti, organizon sulmin aty numri 12 Olivera da Silva, që është sakt me të sulm baskoke me letarin e qendrës gjata. Një sulm pa blok i saj, u lidh mirë me organizatoren Olivera da Silva. Kodra godet shërbimin, pret mirë libero Haxhoviti. Sulmon në pozicionin 4, shmang blokun e Pogradecit. Rinesa Hasani në të sulm në diagonal. Ndrim tek Ferizaj, del nga loja numri 3 Pena, hyn në lojë numri 7 Jashari dhe hyn në lojë numri 8 Simoes dhe del nga loja numri 11 Buca. 2 ndrime bën në këto momente trajneri Demi. Godet shërbimin Jashari dhe i dalet në rrjet shërbimi i saj. Moja në shërbim për Pogradecin. Pret atje numri 15 Page, sulmon nga vija 2 Avdyli, pret Kodra, organizon sulmin Oliver da Silva, Moja nga vija 2, pret Haxhoviti, e mban në lojë Ferizaj, sulmon atje Hasani, e mban në lojë Page, Erbuga organizon sulmin, Hasani godet, e mban në lojë Moja, e kalon Kodra, organizon përsëri sulmin Erbuga nga vija 2, dhe ka shkelur vijën në atë sulm nga vija 2 Page dhe pik për Pogradecin e 9-ta. Godet shërbimin Moja, pret Page, sulmon Hasani,
Pret mbrapa Moja, organizon sulmin Olivera da Silva, Stanford, pret Page. Erbuga nga vija dytë, Page. Pret Kodra, 3 hapsh mbrapa Gjata, dhe është sakt në të sulm me blokout me duart e Hasanit. Pika e 10 për Pogradecin. Vazhdon Moja në shërbim për Pogradecin. Pret Haxhoviti, Erbuga organizon sulmin, sulmon aty Hasani, por ka preke bloku, thot gjyqtarët e takimit. Dhe pika e 5 për Ferizajn. Erbuga, Moja, nga vija dytë, sulmon Kodra dhe është saktë ai sulm pipe nga vija dytë i Kodrës. Nuk arrin do ta presin brapa në mbrojtje libero Haxhoviti. Gjata, pret Page, sulmon Hasani dhe këtë radhë është jashtë sulmi i Hasanit. 12-5 rezultati për Pogradecin. Gjata godet shërbimin, pret Page, Erbuga organizon sulmin në 3 shpejt me numrin 8 Simoes që gabon atë sulm, e nxjerr jashtë dhe merr pushimin e dytë në këto momente trajneri Demi, pushimi i dytë dhe i fundit për këtë set parë për ekipin e tij Ferizaj. Gati për të rinisur loja. Gjata në shërbim për Pogradecin. Pret Page, Erbuga organizon sulmin, sulmon atje Hasani që gabon. Sulmon topin në rrjet. I ngel në rrjet ai sulm Hasanit, nuk kalon në anën e Pogradecit. Gjata përsëri, pret Page, Erbuga godet Avdyli dhe është i saktë ai sulmi i Avdylit nga pozicioni 2. Luan me blokun e Pogradecit në atë sulm. Pret mirë atje Stanford, sulmon nga vija 2 Kodra dhe është saktë në sulm. E le pa blok ekipi Ferizajt në të sulm Kodrën nga vija 2 që është saktë në fundore diagonal. Godet shërbimin Olivera da Silva dhe është tes nga shërbimi i Olivera da Silvës. Nuk arrin dot ta kontrolloj atë shërbim të Olivera da Silvës numri 15 Page. Pret Page këtë radhë mirë shërbimin e Olivera da Silvës, sulmon Avdyli që është saktë në sulm në vit të drejtë nga pozicioni 2, shmang blokun e Pogradecit dhe pika 7 për Ferizajn. Dhe kryen përsëri 2 ndrimet trajneri Demi. Hy në loj numri 11 Buca. Del nga loja numri 8 Simoes.
Hy në loj numri 3 Pena dhe del nga loja numri 7 Jashari. Godet Stanford e mba në loj Page, organizon sulmin Erbuga, Avdyli dhe përsëri luan me blokun e Pogradecit, nga të sulm blokout Avdyli. Pret Moja mirë shërbimin, sulmon Kodra dhe është i saktë sulmi në vit të drejt i Kodrës nga pozicioni 2 që shmang blokun e Ferizajt. Stanford godet përsëri shërbimin, pret Hasani mirë, Erbuga, Page sulmon, e mban në loj Stanford, Moja e kalon. Dhe është sakt nga të sulm gjysmë fort se Moja i qenë të papërgatitur mbrapa në mbrojtje ekipin e Ferizajt. Pika e 18 për Pogradecin, 18-8 rezultati. Erbuga, Avdyli e ngecë e mba në loj. Moja organizon sulmin. Ngecje sakte e Kaludrës. Pika e 19 për Pogradecin. Godet shërbimin aty Olivera da Silva dhe është jashtë sulmi i Ferizajt me në tresh Erbuga, Page sulmon pret Mehmeti, Moja sulmon përsëri dhe është jashtë sulmi i Mojës diagonal. Avdyli godet shërbimin, jashtë shërbimi saj. Erbuga sulmon nga vija dytë Avdyli dhe gabon sulmi saj ngel në rrjet. Pika 22 për Pogradecin. Godet shërbimin Kaludra, pret mirë Libero Gjoviti, sulmon Page, e lexon mirë aty Olivera da Silva, sulmon Kodra, Gjata e çon në fundore e mban aty Hasani, Erbuga pason tek Page, ngec ajo e mban Olivera da Silva, Moja pret Page, organizon sulmin Erbuga nga vija 2 Hasani, pret Olivera da Silva, përsëri Moja me gjysmë force, e mban në loj Page, Avdyli, sulmon Kodra dhe ajo ngec, e mban aty ekipi i Ferizajt, por jo si që duhet, nuk e kalon të të top organizatorja Erbuga. 23-9 rezultati për Pogradecin. Godet shërbimin Kaludra, Erbuga dhe lexon atë ngecje të numrit 3 Pena Gjata, që tregohet me shkallët se ajo në atë lojë në rrjet. Pika 24 dhe e fundit për setin e parë për ekipin e Pogradecit, 24-9 rezultati.
Pret Mirasani, sulmon Pejgje, këtë radhë është i sakt, sulmi saj diagonal që shmang blokun e Pogradecit. 24-10. Pejgje pret mirë Mehmeti shërbimin e saj. Nga vija dytë atje Stanford, por ka shkelur vijën në atë sulm nga vija dytë. Vazhdon Pejgje në shërbim, pret Moja, Mehmeti pason poke ajo, sulmon Moja, pret Axhoviti mirë këtë radhë. Erbuga organizon sulmin, sulmon Hasani, pret Mehmeti mbrapa. Oliver Dasili organizon sulmin tek Kodra në pozicionin 2 që është saktë në atë sulm të saj. Dhe këtu mbaron seti parë me rezultatin 25-11 për ekipin e Pogradecit. Godet shërbimin Hasani, pret mirë Mehmeti. Kalludra sulmon në tresh dhe merr pikën e parë për Pogradecin në këtë sulm në tresh me blokun e numrit 8 Simoes. Stanford godet shërbimin. Erbuga sulmon nga vija 2 Avdyti që gabon. I ngel në rrjet sulmi nga vija 2 Avdytit. Godet shërbimin Stanford. Axhoviti pret e mban lojë Erbuga, sulmon Pejgje, bllokohet nga bloku i Kalludrës dhe Kodrës. 3-0 rezultati për Pogradecin.
Godet shërbimin Stanford. Kalon në anën e Pogradecit topi. Moja sulmon dhe është sakt. Në atë sulm nga pozicioni 4 Moja, edhe pse nuk e kishte topin mirë për ta sulmuar, e ka marrë pikën për Pogradecin. Stanford godet shërbimin, pret mirë Haxhoviti. Pej sulmon, e mban në Kaludra, organizon sulmin Oliviera da Silva kontra dhe arrit të marrë pikën e 5 për Pogradecin me blokun e Page. Dhe gabim në vendosje i ekipit të Ferizajt. Pika e 6 për Pogradecin. Merë pushim në këto momente trajnjeri Demi. Stanford godet shërbimin. Pret mirë Hasani, sulmon atje Simoes, e mban edhe Pogradeci nga vija 2. Është sakt Stanford me atë ngjecje nga vija 2 mbas bllokut të Simoes, pika 7. Stanford godet shërbimin. Nuk pret mirë atje Hasani, mban edhe Avdyli, e kalon Page. Organizon sulmin Oliviera da Silva, Moja sulmon dhe është sakt me ndihmën e bllokut të Pogradecit, merr pikën e 8 që topi prek në parket. Erbuga ngec, e mban në lojë Pogradeci Kodra dhe është i sakt sulmi i Kodrës. Vazhdon Stanford në shërbim. Erbuga nga vija 2 Avdyli që këtë rash e sakt dhe me ndihmën e Rjetës. Pika e parë për Ferizajt në këtë set. Kodra e mban në lojë atje Avdyli. Page sulmon, bllokohet. Kalon topin në fushën e Pogradecit nga sulmon Moja. Erbuga. Avdyli bllokohet. Organizon sulmin Erbuga. Avdyli pret aty Stanford. Moja dhe këtë radhë gabon Moja. Erbuga godet shërbimin, pret Moja. Sulmon vet ajo, këtë radhë bllokohet nga bloku i Simoes. Pika e 3 për Ferizajn, 9-3 rezultati.
Pret mirë Mehmeti, Olivera da Silva, ngec Kodra, pret Axhoviti mirë. Sulmon Avdyli dhe përsëri është e saktë në të sulm diagonal. Avdyli, pika e 4 për Ferizajn, 9-4 rezultati për Pogradecin. Vazhdon Erbugan në shërbim, pret Mehmeti mirë, Olivera da Silva, Moja ngeza ajo. Avdyli ngeza ajo, e kalon aty Avdyli, organizoi sulmi i Pogradecit, përsëri Moja dhe këtë radhë është e saktë. Shmang blokun e Ferizajt, nuk e mbajnë dot në lojë mbrapa në mbrojtje lojtarët e Ferizajt atë sulm të Mojës. 10-4 rezultati. Kallu Drago dhe qërbimin, pret Axhoviti mirë, sulmon Avdyli në pozicionin 2 sak, diagonal. Avdyli shmang blokun e Pogradecit, është i sak në të sulm. Pika e 5 për Ferizajn. Page, pret atje Stanford. Gjata, Moja, sulmon gjysforce, pret Erbuga. Avdyli godet përsëri ajo dhe me blokun e Pogradecit arrin të marri pikën e 6 për Ferizajn. Vazhdon Page në shërbim, pret Moja mirë, pason tek Moja, pret aty Hasani, e kalon aty Page, organizoi sulmi Pogradecit, Moja sulmon, bllokohet nga Avdyli, e ndjek atë sulm diagonal të Mojës dhe pika e 7 dhe merr pushim në këtë moment e trajneri Lisha. Nis loja dhe është jashtë shërbimi i Page. Pika 11 për Pogradecin. Kodra godet shërbimin. Të mban e lojë Page, e kalon aty Hasani, organizoi sulmi Pogradecit. Dhe ka kaluar vijën e mesit lojtarja e Pogradecit Moja, ka kaluar në krahun tjetër të fushës së Ferizajt. Ndrim tek ekipi i Ferizajt. Del nga loja numri 8 Simojës, hyn në lojë numri 11 Buca, del nga loja numri 3, del nga loja numri 7 Jashari dhe në lojë numri 3 Pena. Mehmeti organizon sulmin Olivera, sulmon Kod. Vazhdon sulmi i Ferizajt, bllokohet Avdyli, mban në lojë. Dhe është jashtë sulmi i numrit 2 Hasani në fundore. Pika 12 për Pogradecin.
Erbuga, Sulmon Hasani e pret Stanford. Sulmon vet ajo. Erbuga, Avdyli dhe ka goditur antenën Avdyli në atë sulm. Në atë sulm në vitë drejt Avdyli godet antenën. 13-8 rezultati për Pogradecin. Moja, pret Pena, Erbuga, Sulmon, atje shpejt në tresh. Simoes, apo më falni ka qenë Pena që ka sulmuar, jo Simoes. Pena ka dalë nga loja, ka qenë numri 3 Pena. Avdyli, shërbimi jashtë i saj. Dhe direkt nga shërbimi i gjatës. Pika e 15 për Pogradecin dhe merë pushim në këto momente trajneri Demi. 15-9 rezultati për Pogradecin. Dhe pik për Ferizajn e 10-a, 15-10 rezultati për Pogradecin. Ka rezultuar i sakta i dy luftim në rjet mes Erbugaz dhe blokut të Pogradecit. Hasani këtë qërbimin pret Moja, e mba në loj, jo si që duhet Olivera da Silva dhe 1.11 për Ferizajn. Kalon topin Kalludra, organizon sulmin Erbuga, shpejt në tresh me Penën, që rezulton i sakta i sulm i Penës, pika e 12, dhe ndrim tek Pogradeci, del nga loja numri 16 Moja, hyn në lojë numri 23 Johnson, Nicol Johnson. Hasani u dhe qërbimin pret Johnson, Sulmon Kodra dhe është jashtë shërbimi Kodrës diagonal. Pika e 13 për Ferizajn. Godet aty Stanford në vitë drejt dhe është i saktë sulmi saj, shmang blokun e Pogradecit e pika 16. Godet qërbimin Olivera da Silva, ngec aty mbrapa Penja e mban me Meti në loj. Sulmon atje Stanford dhe bloku i Ferizajt është jashtë, pika 17.
Dhe përsëri nga shërbimi i Olivera da Silvës. 18-13 rezultati për Pogradecin. Pret Page mirë shërbimin e Olivera da Silvës, sulmon vet Page, e mban loj Johnson, por jo Kodra. Godet shërbimin Pena, pret atje Stanford, sulmon Ngec ajo. Organizon sulmin Erbuga, nga vija 2 Ngec dhe Avdyli, e mban Mehmeti. Sulmon atje Stanford, e mban Page. Sulmon vet Page nga i pasimi Erbuga dhe është i sakt. Pika e 15 për Ferizajn. 18-15 rezultati. Pena në shërbim për Ferizajn. Pret mirë atje Stanford. Sulmon vet ajo dhe është i sakt. Sulmi shpejt i Stanford. Shmang blokun e Ferizajt dhe nuk arrin do ta kontrollojnë në mbrojtje lojtarët e Ferizajt atë sulm të shpejt të Stanford. 19-15 rezultati. Shkon vet ajo në shërbim Stanford. Erbuga, Ngec Page e mban në loj atje Olivera da Silva, sulmon Johnson. Page e mban në loj, Erbuga organizon sulmin, Page dhe është brenda sulmi i Page nga pozicioni 4. Dhe direkt nga shërbimi i Erbuga. Pika e 17 për Ferizajn, ndrohet në këto momente Johnson, hyn në loj Moja. Vazhdon Erbuga në shërbim. Pret Mehmeti mirë. Sulmon Kalludra, pret atje Libra Gjoviti. Erbuga pason, e kalon atje Avdyli. Sulmon dhe Kodra, blokohet, e mban në loj Mehmeti, e kalon Moja. Organizon sulmin Ferizaj, Page është e saktë në të sulm nga pozicioni 4. Sulmi e saj përfundon brenda vijave të fushës. 19-18 rezultati për Pogradecin. Mehmeti sulmon Moja, përsëri Ngec ajo. Ngec edhe Kalludra dhe pika e 20 për Pogradecin me anë të Kalludrës. Shkon ajo vet në shërbim, Kalludra. Erbuga organizon sulmin, Avdyli sulmon në vit të drejtë që është i saktë ai sulmi i saj nga pozicioni 2. 20-19 rezultati për Pogradecin. Page godet shërbimin, Moja pret mirë, organizon sulmin, Olivera da Silva, Kodra sulmon, e mban Erbuga, e kalon Avdyli, sulmon përsëri Pogradeci, përsëri sulmon Kodra dhe këtë radhë është brenda sulmi i saj diagonal në fundore. 21-19 rezultati. Dhe ka shkelur vijën në shërbim Kodra.
Godet shërbimin aty Buca, nuk pret mirë Moja, e mban në lojë organizatori Olivera da Silva, e kalon Mehmeti, organizon sulmin, Ferizaj pret kontra të diagonalet të Avdylit, dhe në atë luftë në rrjet mes Avdylit dhe Mojës tregohet e sakt Moja, që fiton pikën e 22 për Pogradecin në atë luftë në rrjet me Avdylin. 22-20 rezultati. Moja godet shërbimin, pret Peq. Sulmon atje në 3 shpejt Pena. Shmang blokun e gjatës dhe pika e 21 për Ferizajn. Shkon Avdyli në shërbim për Ferizaj. Pret Mehmeti. Sulmon Stefan, ngec më saktë ajo, e mban në lojë, atje libero Xhoviti, por i jep më tepër forcë se ç'duhet aty topit të kapur, nuk arrin dot ta kapin si Peq, si Avdyli atë top. Pika 23 për Pogradecin. Kapitenja Gjata në shërbim për Pogradecin. Pret Peq mirë, Erbuga organizon sulmin në 3 tek Pena, që ajo e ngecë, mban në lojë ekipi Pogradecin, sulmon nga vija dytë Moja, dhe me ndihmën e rrjetës arrin të marrë pikën e 24 për Pogradecin, që ka set point në këto momente. 24-21 rezultati për Pogradecin. Gjata godet shërbimin, e pret Hasani, ngecë Erbuga që është e sakt. E shef mjaft mirë atë kënd në fundore në pozicionin 1 që është bosh dhe çon aty topin. Ngecë e zgjuar e organizatores Erbuga. Hasani godet shërbimin, pret Stanford, nga vija dytë Kodra, pret aty Hasani, sulmon Peq, blokohet dhe është brenda bloku i Pogradecit dhe këtu mbyllet seti i dytë, 25-22 për Pogradecin dhe gjendja e seteve shkon 2-0 për ekipin e Pogradecit.
bëhemi gati për të nisur seti 3 i këtij takimi gjysmëfinal i vlefshëm për ligën Gjergj Kastrioti në voleboll për femra. Është Moja në shërbim për Pogradecin, jashtë shërbimi Mojës. Pika e parë për këtë set të tretë i shkon ekipit të Ferizajt. Erbuga, pret Mehmeti mirë. Oliver da Silva pason në vit të dytë në atë sulm për Kodrën që është i saktë, diagonal. Gjata godet shërbimin, pret atje Page. Godet Simons bllokohet, kalon topin anën e Pogradecit, organizon sulmin, bllokohet edhe Stanford. Sulmon nga vija dytë Kodra. Dhe është i saktë sulmi Kodrës nga vija dytë. 2-1 rezultati për Pogradecin. Godet shërbimin gjata, pret mirë Page, sulmon Avdyli nga pozicioni 2 dhe është i saktë sulmi Avdylit. Barazon rezultatin 2-2. Godet shërbimin Page. Pret Moja, por jo si që duhet i ikë nga kontrolli i top dhe është is direkt nga shërbimi i Page. Avery Page, is nga shërbimi. Pret Stanford. Sulmon vet ajo dhe me anë e blokut të Ferizajt në atë sulm të saj merr pikën e tretë për Pogradecin. Dhe is direkt nga shërbimi Olivera da Silvës. Kalon në avantazh Pogradecit të 1 pike, 4-3. Nuk precis duhet libero Haxhoviti, por kalon topin në anën e Pogradecit që jep një sulm Ngec Kodra dhe është i saktë ai Ngec si e mbas blokut të Kodrës, nuk arrin dot në kota kapi libero Haxhoviti atë top. Vazhdon atje Olivera da Silva në shërbim. Organizon sulmin Erbuga, sulmon Avdyli, pret atje Olivera da Silva. Sulmon Kodra, bllokohet e mban në lojë. Sulmon dhe Stanford, e mban në lojë Hasani, e kalon topin Avdyli, pret Mehmeti. Sulmon Stanford, pret mrapa Page. Hasani sulmon në vit të drejt, pret aty Moja, sulmon Stanford dhe gabon. Në atë sulm Stanford i ngjen në rrjet ai sulm i saj. Buca godet shërbimin, pret Moja, sulmon Stanford, e mban në lojë Buca, por jo ashtu siç duhet, ikën ai top nga kontrolli i Bucës. Pika e 6 për Pogradecin.
Dhe direkt nga shërbimi, Stanford nuk merret vesh atje. Numri 2 Hasani me numrin 15 Page në atë kush do ta kap topin dhe ace direkt nga shërbimi i Stanford. Pret Page këtë radhë mirë, Sulmon Avdyli blokohet. Dhe pika e 8 për Pogradecin. Pret Page mirë shërbimin, Erbugan Gec, e mban në loj Mehmeti, Moja, por ka prekur rjetën në atë ngecje Moja. Pika e 5 për Ferizan, ka kavri të bukur mbrapa në planxhon libero Mehmeti. Dhe është i sakt aty në atë sulm Kodra nga pozicioni 2 shmang blokun e Ferizajt. Pika e 9 për Pogradecin, Kalludra në shërbim. Pret jo mirë Page dhe është ace direkt nga shërbimi i Kalludrës, i ikën ai top nga kontrolli. Page dhe detyron ky shërbimi i Kalludrës ace të marrë pushim trajneri Demi. Gati për të nisur loja mbas pushimit të ekipit të Ferizajt. Vazhdon Kalludra në shërbim për Pogradecin. Pret Hasani mirë, Erbuga, trapsh mbrapa me atë numrin 3 Pena, që dhe me ndihmën e blokut të Pogradecit merr pikën e 6 për ekipin e Ferizajt. Godet shërbimin Hasani, pret Stanford, Sulmon Moja dhe sulm diagonali sakti Mojës, shmang blokun e Ferizajt. Dhe pika 11 për Pogradecin. Ace direkt nga shërbimi i Kodrës. 12-6 rezultati. Godet shërbimin Kodra dhe këtë radhë ndalet në rrjet shërbimi. Pena në shërbim për Ferizajn dhe ajo gabon në shërbim, ju ndalet në rrjet shërbimi. Moja në shërbim për Pogradecin. Ace nga shërbimi i Mojës. Gjend të papërgatitur në atë pritje topit parë si liberon Oxhoviti, si Hasanin.
Pret Page mirë të rallë, Erbuga, Sulmon aty në tresh, Buca, sakt, sulmi Bucës në tresh. Erbuga këtë shërbimin, pret Moja, Sulmon Stanford, dhe është i sakt sulmi diagonali Stanford. Pret mirë atje Page, Erbuga, Sulmon vet Page, ngec ajo, lexon aty Oliveira da Silva, Sulmon përsëri Ferizaj, të rallë sulmi javë dytë është i sakt. Page në shërbim për Ferizajn, pret Stanford, ngec në fundore, mban në lojë Erbuga, e kalon atje Asani, organizon sulmin Pogradeci, ngec Oliveira da Silva, po i ngel në rjet ajo ngecja asaj. Pret Moja, jo mirë dhe është ejës direkt nga shërbimi i Page. 15-11 rezultati për Pogradecin. Vazhdon Page në shërbim. Pret mirë këtë rallë Moja, organizon sulmin nga vija dytë me kodrën organizatorja Oliveira da Silva që e sulmon sakt kodrat e top. E ka lënë pa blok lojtarët e Ferizajt atë sulm të kodrës që rezulton një sakt në fundore. Oliveira da Silva në shërbim. Kalon topin në anën e Pogradecit që jep mundësinë Stanford ta shfrytëzojë më së miri atë top dhe jep pikën e 17 Pogradecit dhe kjo pikë e Stanford e detyron trajnerin Demi të marrë pushimin e 40 fundit për këtë set. Vazhdon Oliveira da Silva në shërbim për Pogradecin, Erbuga organizon sulmin nga vija dytë Page, është i sakt sulmi saj nga vija dytë. Buca godet shërbimin, pret Moja mirë, organizon sulmi Pogradeci, Stanford bllokohet, e mban në lojë, Pogradeci e kalon Moja, organizon sulmin në Ferizaj, Avdyli ngeca jo, Moja e mban, por jo ka ludra, dhe pika e 13 për Ferizajn. Vazhdon Buca në shërbim për Ferizajn. Pret Mehmeti mirë, sulmon kodra, dhe është i sakta i sulm
gjys force në vit të drejt i Kodrës, gjen të papërgatitur mbrapa në mbrojtje lojtaren Buca. Stanford godet shërbimin. Erbuga organizon sulmin, sulmon Avdyli e kalon Mehmeti. Erbuga përsëri, sulmon shpejt Pena, e pret Mehmeti, por topi kalon në krahun e ekipit të Ferizajt, por jo brenda fushave, jashtë fushës së lojës. 18-14 rezultati për Ferizajn. Moja pret mirë, sulmon nga vija dytë Stanford, gjys force. Është i saktë ai sulmi Mojës. Është i saktë ai sulmi i Stanford, më fani, jo i Mojës, gjys force nga vija dytë. Nuk shkon asnjë takapja të top nga ekipi Ferizajt. Godet shërbimin Kalludra. Pret Hasani mirë, Erbuga nga vija dytë, Page ka shkelur vijën në atë ngecje. Page i dhuron pikën e 20 ekipit të Pogradecit, Avery Page. Vazhdon Kalludra në shërbim për Pogradecin. Kalon topin anën e Pogradecit dhe sulmon direkt Kodra në atë top të lirë që i vjen nga ajo topi ka hapur gabim nga Page. Dhe shfrytëzon më së miri Kodra, pika 21 për Pogradecin. Kalludra godet shërbimin, pret Page. Sulmon Avdyli, pret aty mbrapa Oliveira da Silva, Kodra e kalon. Edhe Erbuga e pret Kalludra, sulmon përsëri Ferizaj, Pena pret aty Stanford, përsëri Hasani sulmon, e mban në lojë Oliveira da Stanford, Oliveira da Silva pason ke Moja, godet ajo, e mban në lojë Avdyli. Godet shpejt në tresh Pena, atë pasi me një dorë të Erbuga që ka nxjerr komplet jashtë lojë bllokun e Pogradecit, por sulmuar pa blok Pena. Pika e 15 për Ferizajn. Stanford pret mirë, sulmon atje Gjata, ngec. Nuk e mbajnë dot në lojë lojtarët e Ferizajt atë ngecet të Gjatës. Pika 22 për Pogradecin. Godet shërbimin Kodra, pret Hoxhoviti, sulmon atje Page, por ka prekur rjetën në atë blok Oliveira da Silva. Ndrim tek ekipi i Ferizajt, dhe nga loja numri 3 Pena, hy në lojë numri 7 Jashari, dhe nga loja numri 11 Buca, hy në lojë numri 8 Simoes. Jashari godet shërbimin, pret mirë atje Stanford, 3 hapsh për Gjatën që me blokun e Page merr pikën e 23. Moja godet shërbimin, pret Hoxhoviti mirë, Erbuga organizon sulmin, Page sulmon, e mban në lojë Moja, por nuk arrin dot ta mbajë në lojë organizatorja organizatorja Oliveira da Silva. Pika 17, ka prekur në parket ai top, është munduar Oliveira da Silva. 23-17 rezultati për Pogradecin.
Erbugaku dhe shërbimin, pret Stanford, sulmon Stanford, gjysforca e mban në lojë atje lojtara me numrin 2 Hasani dhe sulmi i Page është i sakt në vit të drejt. 23-18 rezultati. Po dhe shërbimin Erbuga, pret aty Stanford, sulmon vet ajo dhe shmang blokun në vit të drejt Stanford dhe pika 24 për Pogradecin që është afër fitimit të kësaj ndeshjeje dhe të arri Fairvolej në finale. 24-18 rezultati. Gjata godet shërbimin, pret Page mirë, Erbuga, Avdyli godet dhe në rrjet sulmi Avdylit dhe këtu mbaron seti 3 dhe gjithë ndeshja. 25-18 ky seti 3 dhe gjithë njëta 3-0 për ekipin e Pogradecit që ndjek Fairvolej në finale. Finalja nesër në orën 18 midis Pogradecit dhe Fairvolejit. Dhe këtu mbyllim këtë transmetim me ndeshjet e gjysmëfinale të Ligës Gjergj Kastrioti në volejboll për femra. Natën e mirë dhe mirë takofshim në transmetime të tjera.